3 janar, ngriu në luftone për vendin tuaj. Natyrisht i lajmi i arrestimit të Maduros, diktatorit Venezuelës, më shpejt ka ardhur në Shqipëri dhe gëzimi është thuajse kuazi barabartë me lëtyrën e Bashkisë Tiranës. Janë gëzuar. A ka paralele Maduro me Ramën? Po. Për mendimin tim, Rama është çifti Rama si çifti Ceaușescu. Janë më antikombëtar se sa ishte Maduro me popullin e tij. Problemi është që Maduro, ashtu si dhe Rama, të lidhur me trafiqet. Narkoshtet ishte Venezuela, narkoshtet përshkruhet shteti i Edi Ramës nga media djathta amerikane. Natyrisht që ndaj një kryeministri të një vendi të NATO-s, dikush mund të thotë që nuk mund të ketë veprime arrestimi të tillë si ndaj Maduros. Duke qenë vendi i NATO-s, nuk të shpëton, sepse të gjithë e dinë në kohën e Obamës se si reaguan ndaj Erdogan, i cili ngeli në ajër për disa orë dhe asnjë vend nuk e pranonte. Por thjesht mbështesja e popullit vetë shpëtoi. Kur media amerikane thot si Noriega, kur Washington Times ta paraqet shtetin tënd si shtet trafikant dhe lidhje me Sinaloën, shpjegim të madh nuk ka. Fundi i Ramës do të jetë më i turpshëm. Nuk ka nevojë që të vinë amerikanët. Do ta heqin vetë shqiptarët me mbështetjen e këtij vendi të madh. Trump nga Mar-a-Lago ka dhënë vistën për operacionin. Ata që hoqën Maduron janë ata që mbështesin SPAC-un, ai Deep State, CIA, Pentagoni, FBI. Dhe figurina të politikës quhet e shqiptare që thonë nuk mund të ndodhë sepse Edi Rama ka ngrënë darkë me Ivanka Trump. Ivanka Trump ka kohë që është larguar nga sferat e pushtetit edhe që Trump. Natyrisht që me hemisferën perëndimore, Trump ka doktrinën Monroe, si Monroe kërkon ta kontrollojë. Maduro ka pasur një mandat arresti nga distrikti jugor i New Yorkut. Ai distrikt që ka akuzuar edhe Trump është një nga distriktet më të forta. Pra, është ekzekutuar një mandat arresti dhe presidenti pa autorizimin e Kongresit ka ofruar mbështetjen ushtarake. Delta Force në një show Hollywoodi ka treguar se si shtetet e diktatorëve thërmohen. Ne në kohën tonë kemi menduar që Ramizalia dhe shteti komunist paraardhës si Ramës nuk do të binte kurrë. Dhe studentët për një javë rrëzuan. E njëjta gjë me Maduron. Por demokratët kërkojnë ta përdorin politikisht këtu dhe në të gjithë kundërshtojnë presidentin Trump që nuk ke marrë autorizimin e Kongresit. We'll see about it. Trump do të shohim, do të ketë një konferencë për shtyp më vonë, do ta japë në edicionin e darkës. Dhe gabojnë. Çdo gjë ka nisur që në mandatin e parë. Unë kam trajtuar disa herë me ambasadorin Bolton kur ishte realisht një revolucion, kur ishte një president paralel, kur gruaja e presidentit paralel erdhi në shtëpinë e bardhë. Trump i investua shumë, por nuk shkoi deri në arrestimin si këtë radhë. Sinaloa, si me Maduron, si dhe me Ramën. Dhe roli i Trumpit është ky që, siç ma ka thënë ambasadori Bolton, nuk fal kush tallet me të. E mbani mend se si kërcente dhe tallej Maduro me Trump. Nuk mund ta bësh këtë me zotin Trump. Është e pamundur. Dhe ajo video kur Rama ka dashur tallet me Trump me Macronin do të ketë pasoja. Unë kam thënë që përpara një jave 30 special të FBI të DEA-s janë në Rinë, kanë zbarkuar në Rinës. Me platformën e re të ligjit që ka kaluar do të jenë të ashpër ndaj korrupsionit, trafikantëve në Ballkanin Perëndimor. Gruevski, Vučić, Rama në Bosnjë
ka një detyrim administrata e re. Nuk ka folur Rubio lidhur me Venezuelën, ka folur Landau, zëvendësi i tij. Rubio ka mbështetur, ndërkohë që prokuroria e përgjithshme, e cila njihet më tepër se besnike me zotin Trump, ka thënë që Maduro do të përballet me akuzat për trafiqe, konspiracion, armë, pra një shtet trafikant. Washington Times të tilla vlerësime ka dhënë për zotin Rama. Rama duhet të zgjuar ta ketë kuptuar që në përgjimet amerikane kanë dalë rrënjët e lidhjeve me trafiqet dhe ky vend, ashtu siç shikon hemisferën perëndimore si zonë të ndikimit amerikan, unë mendoj se do të shikoj edhe Ballkanin perëndimor. E detyron një ligj. Too good to be true. Shumë mund përmendin që a lejon ligjin ndërkombëtar këtë veprim gangster të amerikanëve. Dhe Putini ka dalë dhe ka kundërshtuar. Për interesat e sigurisë kombëtare, Amerika ndërhyn kudo. Dhe nuk ka rëndësi ka që populli venezuelian ka hequr një barë, një diktator, një vend me pasuri shumë të mëdha, zhytur në varfëri, drejtuar nga një klik narkotrafikantësh. Shteti i Ramës ngjason me shtetin e Madurës. Dhe do të ishte një mrekulli në qoftë se do të ishte kjo qasje, por nuk ka pse të ndodhë kështu. Mjafton të fillojnë sanksionet financiare, siç është premtuar për liderët e Ballkanit perëndimor, dhe ai Maduro i vogël i Ballkanit do të ikë. Natyrisht që është e çuditshme që në gjithë këto vendet e diktatorëve socialist dhe komunist janë çift sundues. Pra është arrestuar Maduro dhe shoqi. E njëjta gjë ndodh edhe me ata që kanë marrë me peng Shqipërinë, që vazhdojnë atë lloj sistemi si në kohën e Hoxhës, ku gratë kishin një fuqi të madhe krahas burrave të tyre, gratë rekrutuara nga UDB-ja, siç do të më thoshte Liliana Hoxha dikur në Fokus, dhe kjo ka vazhduar edhe mbas 90-s. Janë gratë me pushtet shumë të madh dhe Shqipëria ka vuajtur pasojat nga këto. Por gratë rrëzuan ish presidentin Meta, figurën mediokre të bashkisë, dhe duket se babëzia e madhe do të rrëzojë Ramën, pikërisht nga bashkëshortja e tij, e cila i prish dhe skemën shpeshherë, sepse Rama, duke synuar të blej Kushner ose Open Gay Grinell, kërkon që të kishte një, si me thënë, siguri, siguracion pushteti. Por bashkëshortja e tij do të shkruante parathënien e Kamala Harris, pra duke luajtur me dy porta. Dhe hetimet janë të thella. 16.000 faqe për lubinë e Ramës. Por ajo që mua më jep një shpresë është kjo, që të gjitha akuzat e bëra nga një tjetër pjesëtar i grupit strukturuar kriminal të Ramës, Ametaj, nga i fshehur diku në Zvicër, kanë shkuar tek SPAK. Kjo tregon që Ametaj duhet të jetë shfryrë, të ketë kontaktuar me agjencitë amerikane. Ai ka raportuar në ambasadë
Nga informacionet që kam të Jurikim, ai ka dërguar Jurikim akuzat e tij deri këtu. Petimet nuk ndodhen me një ditë. Spak ka mbështetje masive nga ata që arrestuan Madurën. Ky është fakt. Presidenti Trump është në Mar-a-Lago nga problemet e tij shëndetësore me zemrën, nuk e përballon dot motin e ftohtë të Washingtonit, por ka dhënë viston dhe nga njerëzit më të fuqishëm dhe besnik të tij është drejtori i CIA-s. Përpara një jave, CIA kreu një akt sabotimi, mund të themi, duke goditur një zonë portuale. Ishte një test, duke treguar që amerikanët kishin hyrë në territorin e Venezuelës. Ajo ose ai pozicionimi i ushtrisë amerikane ndaj Venezuelës ishte trysnia që Maduro ik. Ju dha opsionet të ikte. Ku do shkonte? Varianti ishte në Rusi, varianti ishte në Kinë, varianti ishte në Dubai. Por ndaj tij u zgjodh me të mënyra si ndaj Noriegës. Është një mesazh i dhënë për të gjithë. Ky vend i madh ka një forcë që nuk e kundërshton dot askush. Është një lloj diplomacie që demokratët kërkojnë ta hedhin poshtë, na nxjerr më të dobët në arenën ndërkombëtare, sepse dikur Amerika si xhandar ose policë ndërkombëtar sot është si ai që bullizon. Por faktet janë fakte, në këtë botë me kaos, vendet e mëdha duhet të ndërhyjnë. Dhe në këtë rast është pozitive për një vend që po shkonte te poshtë, një vend me pasuri shumë të mëdha, një vend i vjedhur. Dhe aq më tepër, Maduro me interesat kineze, ruse, por dhe me lidhjet me trafikun e madh të drogës, është përgjegjës, një ndër përgjegjësit për vdekjen e rreth 150.000 amerikanëve në vit nga përdorimi i fentalinit, i cili në fakt vjen nga Meksika. Këmbana e alarmi është dhe për presidenten e majtë meksikane. Ndërsa për presidentin e Kolumbisë është si një dënim me vdekje, gjithashtu, se dhe ai ka filluar të tallet ose të tregoj forcë ndaj presidentit Trump. Trump nuk është për izolim të Amerikës. Është për shkundjen e rendit botror, por për treguar forcë. A do të vazhdoj politika amerikane të drejtohet nga republikanët në zgjedhjet e mes mandatit dhe për president, sepse politika jashtme nuk vendos për votat këtu në Amerikë, është ekonomia. Aq më tepër që MAGA nuk do që presidenti Trump të angazhohet me luftra dhe për të futur në konflikte Amerikën. A e fut në konflikt kjo Amerikën mbasar, mund them se mbreti ra. Sot kanë filluar opozita të protestojë, është një zvendës president e femër, a do ta dorëzojë ajo tek kryetarja e opozitës, do të ketë zgjedhje të reja, pra si do të shkojë ky proces. Gazeta ka që Maduro out, Mobil Exxon in, industria e madhe e naftës. Rëndësia e Venezuelës për administratën Trump nuk e ka paralelen me Ballkanin perëndimor. Të paktën pamje të parë, sepse ne nuk kemi atë naftë që ka Venezuela. Por me paktin që kaloi për Ballkanin perëndimor, është i detyruar Rubio të nisë një iniciativë kundër korrupsionit, do të ketë një ortek non gradash dhe amerikanët duan të tregojnë që ariu polar rus duhet të ri larg ujrave të ngrohta në Adriatik.
jemi me fakt që këto toka konsiderohen të ndikimit amerikan. Nuk ka rëndësi se cili president është, sepse pakti për Ballkanin Perëndimor e ka nismën nga ligji i firmosur nga Biden për antikorrupsionin, duke parë se siguri kombëtare për Amerikën, dhe kjo vazhdua nga Trump, do të vazhdojë nga presidenti që vjen. Edhe njëherë i kthehem paralelizimit paraleleve që ka me Madurën. Natyrisht që Amerika nuk mund ndërhyjë Shqipëri siç ndërhyn në Venezuelë, por askush nuk mund të parashikojë asgjë me Trump, me administratën e tij. Ata që mbështesin SPAC-un ose Madurën. Dhe SPAC e ka thelluar luftën e korrupsionit të Ramës. Dhe e keqja në Shqipëri ka vetëm një emër, Edin Rama. Ashtu siç e keqja në Venezuelë kishte vetëm një emër, Maduro. Diktatorët gjithkund fundin e kanë të njëjtë. Autokratët duhet të kenë të njëjtin përfundim. Natyrisht që një vend i NATO-s meriton që të ketë struktura për të mos e dërguar vendin të bjerret në këtë lloj nivele si Venezuela. Por e them edhe një herë, dosjet e Ramës janë masive. Meganigal, Sinaloa, Bitcoin, shkelja e fushatës elektorale me fotën me Obamën dhe pastrimi i miliardave dollar. Dhe këto miliarda dollar do të hajnë kokën e Ramashenkos, do të thoja unë, të Ballkanit, sepse jo i lidhur me krimin, por kontrollohet prej tij. Nuk përkon me interesat amerikane një Shqipëri e kontrolluar nga krimi. Nuk përkon me interesat e sigurisë amerikane një Shqipëri si Kolumbia, si Venezuela, e lidhur me Sinaloa. Nuk kanë rëndësi emrat. Për mua, ai çift që drejton e sundon Shqipërinë nuk është se çifti Maduro, por si Ceaușescu. Dhe meritojnë çdo fund, sepse kanë ndaluar progresin dhe kanë futur helmin e trafikut të një sistemi që është vështirë ta çlirosh nga thonjtë e krimit. Me fat që jemi troje të ndikimit amerikan. Si ne, si gjysma jonë Kosovë. Ky vend i madh, natyrisht që nuk kontrollohet nga presidenti, por ka sfera të ndryshme të pushtetit. Senati, Kongresi, media, dhe ajo që quhet rëndom deep state, ai shtet që mban këtë vend të madh, që kalkulojnë me dekada dhe shekuj rendin botëror, të ardhmen, dhe që kontrollojnë edhe vendet vogla, siç është Ballkani Perëndimor. Natyrisht që ky lajm i 3 janarit është lajm i mirë për gjithëkënd që respekton njeriu me dinjitet, që respekton lirinë dhe është kundër mediokrëve, kusarve, hajdutëve dhe atyre që janë kundër kombit vet, që pasurohen duke u lidhur me krimin. Ky ishte Maduro. Venezuela është një vend me burime të mëdha. Nuk ka pse të jetë kaq e varfër dhe të vuajë kaq shumë. Dhe në vazhdimsi, Madurot kanë vjedhur zgjedhjet. Që në mandatën e parë, zoti Trump, Europianët, bashkimi BE-ja, nuk kanë se si dalin haptur kundër zotit Trump, por përmendin ligjin ndërkombëtar, një nivel si kallas nuk e ka. Europianët duhet ta dinë mirë që amerikanët i kanë shpëtuar mbas viteve 45 nga shkuarja komuniste e Italisë e vendeve të tjera. Në atë kohë që ishte lufta e ftohtë
fal Amerikës, BE-ja, Europa Perëndimore është kjo që është sot. Natyrisht që gjithkush që jeton në vende si Irani, vende ku është diktaturë, sot janë gëzuar. Por dhe vende si Shqipëria, Serbia, Maqedonia, në Ballkanin Perëndimor që ndjehen të nëpërkëmbur nga një elitë në lidhje me të kaluarën komuniste, bllokun e KGB-s dhe janë ndërthurur me krimin. Trenari erdhi me një lajm të mirë. Mos prisni që ky skenar të ndodhë në Shqipëri njësoj si me Madurën. Por për një gjë jam i sigurt, që çifti sundues Shqipëri e ka humbur qetësinë, është i dëshpëruar, i friksuar, është njësoj si ai 25 dhjetor i vitit 1990, kur befas ne pam edhe në medjen komuniste në asaj kohe se si vritej Ceaușescu me bashkëshortën e tij dhe të gjithë thanë, diktatorët hiqen kur populli ngrihet. Dhe kjo ka më shumë rëndësi. Ndaj unë përdori një shprehje të madhe të Bill O'Reilly, të madh që në çdo emision ai e fillon ngriuni për vendin tuaj. Natyrisht që me zotin Trump mbështeten forcat e djathta kudo në botë. Zgjuarësia për të përfituar nga ky ndryshim i madh i politikës amerikane është tërësisht ndryshe nga administrata Blinken, se Blinken ishte për mua de facto presidenti i Amerikës. Zero mbështetje nga kjo administratë, ndërkohë që u tolerua narkoshteti në kohën e Bidenit. Por fal Zotit, ai deep state, ata që mbështesin SPAC, janë ata që arrestuan Madurën. Ju falenderoj. Do të jem në darkë përsëri mbas konferencës shtypit nga Mar-a-Lago të Donit, për të dhënë diçka, sepse venezuelianët thonë ku është, duan provë, por ai do të visi që erdhi Noriega. Ndaj ai shkrimi Washington Examiner më ngacmon. Rama si Noriega apo si Erdogan, both. Nuk do doja t'ia uroja këtë fund. Demokracia ka mekanizma. Nis me dorëheqjen, me rotacion. Por në qoftë se ke vjedhur nuk të përmasa, prangat nuk t'i heq kërkush. Mund të hash darkë me Ivankën, mund të hash darkë edhe me Luigjin e 16. Prangat janë për gjithë kënd që vjedh popullin e vet. Dhe faktet janë të përbindshme. Miliarda. Kudo në Shqipëri.